Përveç vllaznisë pjesëmarrës në kategorinë e parë të futbollit shqiptar në sezonin e ri, do të jetë edhe Veleçiku i Koplikut. Skuadra fitoi të drejtën për të ngjitur një kategori më lart pas ndeshjes së play-offit dhe kjo ka krijuar një klim shumë entuziaste tek tifozët e saj, po ashtu edhe tek drejtuesit, të cilët pas disa ditësh pushimi kanë nisur të bëjnë planet për të ardhmen. Natyrisht që i pret një sezon edhe më i vështirë dhe për këtë arsye ekipi duhet formatuar ndryshe. Trajneri Besnik Duli e ka të qartë mënyrën se si duhet bërë kjo dhe në bashkëpunim me drejtorin tek teknik dhe administratorin e klubit, po ndërtojnë edhe strategjinë e ndërtimit e skuadrës për sezonin e ardhshëm. Ideja është që të mbahet grupi aktual i futbollistëve dhe atyre të ushtojnë edhe 7 lojtarë të tjerë. Kjo bëhet me idenë për të shtuar konkurrencën për çdo pozicion të skuadrës, sepse kampionati ka për të qenë shumë i fortë dhe duhet të rritur niveli i saj. Nga ana tjetër, stafi teknik, me sa duket, ka marrë edhe garancitë financiare nga kryebashkiaku i Koplikut për të nisur punën. Planet po bëhen që stërvitja në mënyrë të organizuar të nisë me 25 korrik. Trajneri Duli mendon se 6-7 javë para kampionatit është një periudhë mjaftueshme për kapjen e formës fizike. Më shumë rëndësi në këto momente ka gjetja lojtarëve cilësor. Pa asmë të voglin diskutim që se pari duhet pritur të mësohet se çfarë do të ndodhë me vllaznin dhe cilët lojtarë do të marrë ajo, për të parë pastaj se kush do të teprojë dhe nëse mund të jenë pjesë e Veleçikut. Po ashtu ka edhe të tjerë futbollistë nga Tërbuni, Beslidhja dhe ekipet e tjera që kanë shprehur dëshirën për të qenë pjesë e Koplikasve në sezonin e ri.